Rama për Bashën është në gjumë, por edhe po të zgjohet, nuk presim ndonjë gjë të re. Kryeministri Edi Rama ka komentuar gjendjen aktuale të opozitës, duke u shprehur se fakti që ajo është e dobët nuk është përgjegjësi e tij. Ai tha se nuk është detyrë e tij të bëjë opozitë fort. Me ironi, kryeministri Edi Rama tha se Lulzim Basha është duke fjetur gjumë, por edhe nëse zgjohet, shqiptarët nuk presin asgjë të re prej tij në aspektin e forcimit të opozitës. Që t'ju them që nëse do të merja përsipër, t'i bëja opozitën vetes time dhe qeverisë, do t'isha më i zoti se këta. Mund ta bëja. U mbyll viti me një opozitë të dobët, por më vjen keq sepse nuk hyn në detyrën time që të ndërtoj një opozitë të fort. Më vjen shumë keq. Se ku është Basha? Mund t'ua them se tani që me siguri është duke fjetur, por edhe po të zgjohet, nuk besoj se mund të presim ndonjë gjë të re. Të tjerat janë ato që janë, u shpreh Rama.